Të nderuar, jemi në emisionin Ma 3, emisioni kënë, goj më goj. Atëre për me ditë për Ma 3 atë në këtë vend, qka për bohën dhe më thonë, e flasmi për mjeglën dhe thëtë, flasmi për tre gazat, për gazin letjes, për gazin e bëtës që na bënë në hore dhe për gazin e maliqit, që të ka mutë me dhonë provimin matematikë, zëtë e vrofë, që u më të hargju pare. Atëre për krejtë të treja dhe të flasmi sonë të në emisionin goj më goj me Hashimin. Një noma, mi se ka orë dhe një se ju gjetëm. Faleminderit shumë. Një dorë të kitje për zotin Hashimi. Mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se erdha. Mirë se ju gjeta në emisionin Gojem Goj. Me ty. Unë e çmoj lart gojen e juaj, sepse do të kemi një goj të Shtetet Bashkuara të Amerikës, një goj të Bruxellit, një goj të Bashkimit Evropian, një goj që nuk i vjen era. Komve. Mirë, zëtri, tash në amësume thonë, zëtri, kemi njëtër. Pa se për një lëpë mirë, për një shala fjalla jote në veshtisës. Amin, shala, regla emisionit tërë që kur ta bëjnë e pyjtën, ti mua me më qënë gëj. Po tash në cilën gojan, këtë gojan, gojën tonë. Qëtë gojën që të? Anë, gojë tonë. Dash gojë, ta me dash gojë, këtës është problem. Po, e mora pyjtën për i tje përgjigjen. Do të mundona, që sa do pak të shikoja në gojë. Edhe nëse nuk shikojnë goj, mos ma shi për të modhe. Jema me shtanin. Por, të ishte goja e Rejhanës në vend tonin e kisha këqyr. Edhe në goj, edhe perfuni goj, edhe hece dije ku isha analune. Eluja, Hashim, eluja. Eluja, pra. Hashim, a o lodhë pëpli? Nuk e di a o lodhë, nëse o lodhë pëpli, le të ullet e të pushon se shpirë të aky, njëherë del, njëherë bova ki. Ma, të këtë të thëmë, a keni lodhë, ti, me shokët e tu, a keni lodhë këtë pëpël? Une këtu duat për të nëcoj qartë. Për të nëthën këtë qartë gjithë. Për këtë arsye, une në Kosovë nuk kam krijuar vend e pune, sëpse nuk kam dashur nas një mënyrë dhe nas një rrethon që popli të lodhët me punë. E, ata që po dalin e protesta, ata jenë lodhë, sëpse të nejtë gjdo ditë në komë, besa me nejtë në komë nuk kam mirë edhe për vena, jenë dalë shpesh kohës fundin e për protesta, edhe normal që jenë lodhë. E përshëndesim Hashimin, që nuk krijon vend e pune për arsye se mos me lodh poplin. Faleminderit shumë. Edhe pse punë s'ka, a pet popli po lodhet, ka po lodhet në zotë din. Pse vllavi jam po lodhesh ti kush ki punë? Që më ja po mos u lav, ti apo ç'është? Mirë, sa hektar Kosova i ka humb demokracinë me mal lezi? Sa hektar? E ki fjalën për demokracionin. Po de, demokracionin ç'ai është? Unë këtu duat po të nëcoj qartë. A petë për të nëcoj? Të gjithë qytetarëve të Republikës e Kosovës. Pa dallim iPhone-i apo Samsung-u. Ju premtoj, ju garantoj dhe ju siguroj full kasko se territori Republikës e Kosovës në asnjë mënyrë nuk do të humbë. Asnjë cent, asnjë plomb, asnjë hektar, asnjë ari tokë. Në përjashtim 5 ari që Rushdia ja ka shit një malazezi për me marru në shpi, aja po se tjera, nës një mënarë, do të ketë zero tolerancë dhe hektareve. Jo, zero tolerancë, po, valoj. Mirë, zëti, për, palim djeri që. Se debati vesh për vjene duke unë dhe, unë a dhe venë më shëmë thuj zero tolerancë, në këtë qashtë. Më shëmë shita shtë misjon. Kjo a vendimi im, vendimi qeverisë e Republikës e Kosovës. Qërë vendimi? Unë atë venë në gjë plom për plom. Plom me lukë për lukë në gjë. Normal që ti gjithë mund jekon e lukave, kështë i kujtë në lukë. Pa i të shakon veç unë e pëllë të hishë valojës për lele. Lukë e ke bëhë këtuhën. Për kalëzëm unë e di venë për venë, plom për plom aty, që aty jëmë shkuë gjithë me dhi. Pse atë rëke barkja? Pa ja bremë shku kështu me dhij, baa, me dhij, me këllur. Aja nuk ka dhij, aja del me, dhija është kja... E kena pyte dhe nga publiku, kemi një studenta... Po jemi hapër, jemi transparentu, në kure qieli emisionin pri orës 8 dhe i nërë 22 në bramës, jemi të hapër. Mirëmbrëma, kush jemi? Mirëmbrëma, e përshëndes presidentin e kryeministrin, krye parlament... Bravo të kovë, qashtu duhet që jetu një lëmirë. Jo, se valoj, në kam shtjelë, nuk pedim qëta shka ja i kryeministra, zanës... Më falim, mirëmbrëma, kush jemi? Mirëmbrëma, unë jam një student i fakultetit juridik... A ke kry drejtë në rëmok, në fal? Urna? Drejtë në rëmok, e këni jap? Ja, këmë dhovi drejtë një lire. Kush për tap? Ilir Shaqiri. Kërobja, për tam nëjsa? Për një shpull, ma ka o dje. Urna, këni pytje për? Po, kam një pytje për zëtri Zavenc, kryeministrin Hashim Thaqin. Qa ashtë? Qka pëndodhë dhe thëtë
Zajednica është e rrezikshme për Kosovën apo s'është e rrezikshme? Okej, okay, okej. Okay, ne përdorim kamelin në kat. E mora pyetjen, pritet informatorin, pritet përgjigjen, okej? Okay? Faleminderit. Për Zajednicën ishte fjala. Po. Unë personalisht kam besuar, kam shpresuar dhe jam kon i bindur se kësaj radhe topin e art do ta fitojë Isa Mustafa. Jo lutem, jo lutem. Topin e art do ta fitojë Isa Mustafa. Sepse është adhurues i flaktit. Zajednicën. Jo lutem, jo lutem, e kuptova pyetjen. Sepse është adhurues i flaktit topa. Por mos harrojmë se dikush ja grabit topat. Erdhën Zajednicën kanë. Jo luta, e mora pyetjen për të informuar. Vjen tjetër kush mesi ja merr topat, pej doje, pej dore. Edhe kështu që kjo është një hap drejt pavarësisht të Republikës së Kosovës. Jo luta, e kreva përgjigjen, jo luta, mos um diskutoni. Fal ndaj pyetjet tjetër? Po pyetja ke njëjtë, më fal, çka mendoni për Linda Halimin? Po ku jemi te Zajednica? Ja, po bash për Zajednicën dish të më thon. Linda Halimi. Oj ku. Ka luajtur një rol të shkëlqyeshëm. Pra, e ritheksoj qartë, Linda Halimi. Zajednica. Ku jemi te Linda Halimi? Po Zajednica, po ti. Jo lutem, jo lutem, ku jemi te Linda Halimi? Linda me Zajednica? Ku jemi te Linda e Halimve? Lirish mund themi se ka luajtur një rol të shkëlqyeshëm. Aja, ja ka zbor fytyrën të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Por dhe... jo, jo, Linda, Linda. Aha, një shumë e fjerë. Por Linda Halimi ja ka zbor fytyrën edhe burrit vetë. O Zajednica pët vjetë! Faleminderit, emisioni juja shumë i qelluar, i shkëlqyeshëm, faleminderit për ftesë. Ju përgëzoj, në gjitha aspektet ju përcjelli. Zëtitoti, Zajednica! Kur jemi të Kosova, Kosova është shtet i pavarur, demokratik, sovran dhe integruar me fush Kosovën, Vushtrin, me Lupçin, qofti poshtëm, qofti epërme, por është i koordinuar. Za, o, za që thoshi, jena duke folë për Zajednicën. A kene pyjtje tjetër? Po, Zajednicët e tokat shqiptare, po mëne i komunat shqiptare. A ka një mora shqa puna? Ju e dini se Kosova, Vushtria, Lupçi e përsërita, qofti poshtëm, qofti epër, të gjitha tokat i ka pjellore. Që pjellore? Nujnë e shtatë ndoket para vakti. O, Zajednica! Linda Halimi. Që Linda? Linda Halimi e ka mbështetjen e qeverisë së Republikës së Kosovës. Zotëri Hashim, edhe të burrit vet. Po pedi, pedi Lelindin, po. Kthe ju lutem, veç pak. Kthe e përgjigjen i lutem, jena të vetë për Zajednicën. Emisioni juaj është te atraktiv. I shkëlqyeshëm, i koordinuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Brukselin, me NATO, me gjithë subjektet e Republikës së Kosovës. Zajednica s'ka po bëhet. Ku jemi te Linda Halimi? Po Linda e çmoi lart kontributin e saj. O Hashim, he. Por, Linda Halimi! O ti... Nashta keni mujtë nëjse shikus të ndëruar me marrëveshje përveç Lindës edhe do të tu, pa që i përmeni. Tjetër se na pyetën për Zajednicën, jeshin edhe vetë që ata i binë rrëllë të nuk të avojnë përgjigjen. Atëherë, natën e mirë në gojmë gojmë me Sofien, dhe të shimi gojmë gojmë me dikën tjetër, shola la qëllëna i gojmë e mirë. Falim dhejit, natën e mirë.